Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha u ka kërkuar qytetarëve t'i bindën gjykatës evropiane të drejtësisë dhe të kundërshtojnë vendimin e qeverisë shqiptare që kërkon të regjistrojë të dhënat personale të çdo abonenti të telefonisë celulare. Sipas tij, vendimi i qeverisë që hyn në fuqi nga data 6 gusht synon ndërhyrjen brutale në jetën dhe komunikimet private të çdo shqiptari. Me këtë akt, tha Basha, Rama po kërkon të bëhet si vllai i madh i shoqërisë totalitare. Partia Demokratike i bën thirrje sot çdo shqiptari që ka një celular, një aparat celular, të reagoj me mosbindje, të refuzoj me përbuzje vendimin e Edi Ramës, të mos i dorëzoj të dhënat personale, si që kërkon ai, të qëndroj fort në drejtën e ti apo të saj kushtetuese, që garanton privatësinë dhe qëndron mbi çdo vendim arbitrar qeverie. Kryeopozitari Basha kërkoi edhe nga kompanitë celulare të respektojnë ligjin, duke mbrojtur të dhënat personale të abonentëve, në të kundërt ai paralajmëroi përballjen me paditë civile dhe penale. Partia Demokratike ju bën thirrje kompanive celulare në Shqipëri të respektojnë kushtetutën e Shqipërisë dhe të mos ja dorëzojnë Edi Ramës të dhënat personale të abonentëve. Në të kundërt, ato do të përballen me paditë civile dhe penale të opozitës dhe qytetarëve të vendit, si dhe me thirrjet tona për bojkot masiv për çdo që do të mbajë përgjegjësi për këtë palishmëri skandaloze. Deklarata e kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha detyroi qeverinë të reagojë, ku ministra e inovacionit Milena Harito sqaroi se për çfarë bën fjalë vendimi i qeverisë që hyn në fuqi më 6 gusht. Pretendimi për gjoja kontrollin e të dhënave të qytetarëve përmes celularëve është pjellë e propagandës vjetër që ngrej akuza për të përbaltur kundërshtarin. Ose edhe më keq, është rrjedhoje budallallëkut që karakterizon të paaftët kur duan edhe ata të thonë fjalën e tyre. Qeveria nuk ka asnjë punë me të dhënat personale të qytetarëve, por qeveria ka detyrë të luftojë kontrabandën e celularëve dhe qeveria ka gjithashtu për detyrë që për çdo aparat celulari që hyn në Shqipëri të paguhet taksa përkatëse. Pra kodi IMEI, i famshëm kodi IMEI, nuk ka asnjë lidhje me përmbajtjen e komunikimit. Është vetëm një kod makinerie, si me thënë një kod i shasisë makinës, ose një numër serie i një kompjuteri. Është një lloj, si të thuash, që në përmjet kodit të shasisë së veturës, qeveria kontrolon cili është shoferi,